Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës nëpërmjet Zyrës Ndërlidhëse të Republikës së Kosovës në Serbi është njoftuar se një shtetas i Republikës së Kosovës është gjetur pa shenja jetë në territorin e Serbisë. Rrethanat e vdekjes së tij nuk janë sqaruar ende krejtësisht. Ndërsa familjarët e të ndjerit kanë dhënë lajmin e dhimbshëm ku kanë njoftuar për vdekjen e Shqipron Muçiqit. Familja Muçiqi deklaron se i riu humbi jetën tragjikisht në rrethana ende të paqarta. Ky është njoftimi i familjes. Sot me zemër të thyer ju njoftoj se Shqiproni jon nuk është më në mesin ton. Atë e deshti Allahu më shumë se na. Familjar dhe meq ju njoftoj se Shqipron Shemsi Muçiqi humbi jetën tragjikisht në rrethana ende të paqarta në kufirin e Kroacisë. Për detajet e vorrimit, do t'ju lajmëroj me kohë, thuhet në njoftimin e familjes.